Shoku pejgamberit Allahu, i cili thot, i ka më dhonë 30 dinar për Allah, me bindje se Allahu ma kompenzon, apo i ka më dhonë 3 dinar, kam shku në shtëpi në shiltën time, i kam gjetë 30 dinar apo 300 dinar. Kja është një keramet që i ka ndodhë Ebu Umam el Bahiliu. E kur e ndëgjoj njani se pe ban ketë, tha ta provoj edhe unë. I dha 3 dinar, kur shkoj të shpia zgjet kur gjonë në shilt. Dhe arte Ebu Umam edhe i thot ja Ebu Umam, dhe prova dhe unë atë që më lajmerove, tha te une nuk ndodhi ajo që ndodhi të ty. Tha pse? Tha po i dhash ta provoj, tha s'ndodhi. Tha nuk ndodh as njëherë me ty, nga se unë kur i kam dhonë, e kam ditë 100% se Allahu e kompenzon dhe jep, ndërsa ti e ke dhonë me provu Allahun tënë.